mërzitja nuk është zgjidhje. Mërzitja, domethënë, problemin e shton edhe më shumë. Nuk është mërzitja zgjidhje. Për këtë arsye ne themi, besimtari përballë Zotit xhella xhelaluhu duhet të jetë shumë i durueshëm dhe shumë i kënaqur me caktimin e Zotit. Këtë sprovë që ty Zoti ta ka dhënë, nëse ti do ta kalosh me sabër, Allahu xhalla xhelaluhu gjithë dhimbjen, sikletin, brengën, këtë le të themi çakordim të jetës tënde do ta kthejnë se vab dhe shpërblim. Dhe në momentin që mërzitesh, çfarë zgjidh? Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat." Pastaj çfarë tha? "Wa bashshiri s-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika 'alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Do të sprovojmë, tha Zoti, në pasuri, do të sprovojmë në shnet, do të sprovojmë në jetë. Përgëzoj ata të cilët bëjnë durim. Ata të cilët kur ju ndodh sprova thonë, te Allahu jemi, te Allahu do të kthehemi. Të këtillëve Zoti do t'u derdh salavat, bekime, rahme, mëshirë dhe do t'u udhëzojë në jetë. Kështu që njeriu, domethënë, duhet të kënaqet me caktimin e Zotit.